Të dashur miq, do të gatuaj një biftek me kërpudha, po çfarë përbërësisht të tjerë ka pas siglës? Ja pra, erdhi dhe momenti për të gatuar të recetë të mrekullueshme që unë vërtet e kam për qejf në këto ditë të nxehta. Është një recetë, po të themi drejtën, pak e rëndë, pasi është mishi i viçit, dashur miq, por unë do ta shoqëroj me këto kërpudha pletjen. Janë kërpudha të mrekullueshme, kërpudha pletjen, dhe unë do ta kombinoj me këto kërpudha pletjen, me verën e bardhë, me mozzarellën, me papurën dhe erzat mix. Atëherë, pa humbur kohë, ne do fillojmë me radhën e parë të punës, të dashur miq, se si do ta gatuojmë. Atëherë, marrim mishin. Mishin, siç jeni duke e parë, ka filluar të nxjerrë. Pse ka filluar të nxjerrë? Punë e morën vetë në këtë mënyrë për arsye se ne të marrim mish të shtazhënuar. Domthonjë që kjo mos jetë sapo e therrur dhe unë ta gatuaj këtu për ju. Unë kam marrë të mish, kjo ka 5 ditë që është therrur, është shkulluar dhe unë do ta bëj këtu në syrin tuaj. Prandaj kjo ka filluar për të nxjerrë dhe është të gjithë indjet e tij janë shliruar dhe unë do ta gatuaj dhe do ta konsumojmë në këtë mëngjes të dashur miq. Atëherë e marrim biftekun. Atëherë siç e kemi biftekun, do vëmë në procedurën tonë krip piper të zi. Krip piper të zi. Shtem piper të zi. Atër. Marë një end tjetër. Një pjatë. Dhe pak vaj lirë. Pak vaj lirë dhe me kujdes i kalem. Atër, kalem të. Kalem të këtu. Shtem sërisht pak krip. Pak piper të zi. Dhe i lëmë. Atër, shtemë sërish dhe pak vaj. Dhe që bëjmë me kujdes, kashme. Pas i kemi marinuar mishin, të dashur mish, edhe me procedurën tjetër. Marim sërish një enë, një pjatë tjetër. Dhe me kujdes, qërën hudrën, që hudrët tonë të dashurën. Marim sërish hudrën. Shtypim hudrën. Dhe me kujdesi që kemi hudrët. Dishim pra me vëmendje se si unë do ta gatuaj këtë recetë. Do bëjmë marinimin e kërpudhave, dashur miq. Bëjmë marinimin e kërpudhave me madanoz, kopër, me nëgjik, hudhë. Atëherë, si që kemi, i kalim të gjitha këtu. Atëherë, shim pak duart.
Dhe si që kemi, shtojmë piperin e zi. Kripa. Majmë dhe vajmë e olivit. Dhe... Kjede. Tashme dhe majmë një kratë. Vezim zjarin. Vendosim të garnin në zjarë dhe me kujdes marim krepullat. Krepullat pletim. Ndishim pra të dashur miq të recetë si që unë po vija propozoj, është një recetë e thjeshtë, e këndshme, me një shije vërtet perfekte. Ne kalojmë vërtegu në procesin sote, pa mjëll, ku vërtet edhe kameramanën tonë të dashur, vërtet të knaqen, sërish, në të knaqen me këtë recetë. Sot të mëgjes të them të drejtën, dashur miq, që në 7 gjysë që dolja nga shpia, shkova në supermarket, dhe pashtë të bëftek të mrekullueshëm, pashtë të kërpulla pletëm, erëza si gjithmonë, dhe thashtë dhe bëj një kombinim perfekt të bëftekut, duke marinuar, duke e pjekur, duke kaluar në procesin sote, masi e pjek, duke hedhur verë të bardhë, pa kujt për të hequr asasi, dhe në fund fare, para se ta servir, unë dhe t'i vë djathin mozzarella. Dhe ta servir, ndërko, kërpullet dhe t'i pjek, dhe kështu do bëjmë një pjatë vërtet të mrekullueshme, është pak pjatërën, po masi ne bëjmë plazh, dhe ajo jodi detit, kripa nena, në e vërtet uri, dhe kjo është perfekte, që në mund të bëjmë është një recetë si gjithmonë profesionale e sjellë në kushtet të shtëpisë, është kërpullat pletur janë organike, 100% organike, janë produkt shqiptar, është një produkt shqiptar i kultivuar. Byftekun, si ju e dini shumë se sa mi zhvici kemi ne në ferma tona, dhe kemi të stazhenuar, erza tona, djathin mozzarella nga bazë tona të mrekullueshme, është me qumësh buallice, dhe ato janë vetëm në lushjen tonë, në karbonara, dhe i përshëndesim gjithë ato që janë nga karbonara dhe na firmojnë kaq bukur në këtu, dhe verën që nga vreshta tonë, dhe ne bëjmë këtë kombinim perfekt të kësaj recete, në të ditë korigu të mrekullueshme që jemi, sa po mbyllim të shkëm në plazh, minimum i shkëm në Durrës, në Qerret, dhe knaqim aty, ose kuna vjen fundjava, shkojmë në Vlorë, sa po kalojmë tunelin që është vërtet fantastike. Atëherë, siç e keni parë, kemi tiganin në zjarë e çfarë bëjmë? Shtojmë vajin e ullirit. Shtojmë vajin e ullirit dhe shtojmë kërpullat pletur. Në kujdes dhe i avet një të fjetër që nëndër kërpullat tjetër dhe majnë një shirë fantastike për qefin ton dhe se e bëra majdanoz, hudër, pak vaj dhe shtëmë dhe shtëmë direktur duke edhe pak vaj ulliri dhe ndërkohë sa ne bëjmë procesin tjere të punës këto bëjmë perfekt. Pjekin
shihni kërpudha. Nuk janë kërpudha e muse të dashur miq, nuk janë kërpudha e muse, janë kërpudha të mbrekullueshme të tepin. Kështu quhet familja e këtyre kërpudhave. Kërpudha të tepin. Nuk janë kërpudha të egra që janë të mbledhura, por janë kërpudha të kultivuara, mjeshtërisht nga profesorët tonë të agronomisë të dashur miq. Ju përshëndesim të gjithë profesorët tonë të agronomisë që na bënë këto lloj kërpudhash të mrekullueshme, që gatuaj ne këtu për ju. Një pjatë vërtet fantastike. Na bënë këto kërpudha të mrekullueshme fermerët tanë që mbajnë viçat, që mbajnë viçat tonë në stalla tona të mrekullueshme, vreshtarët tonë e në logut tonë që prodhojnë këto verë të mrekullueshme, teknologët tonë që prodhojnë të mozzarella nga Buallica, pasi unë kam përfunduar shkollën, të gjuri turizëm dhe kam bërë Universitetin Industrial të Tiranës në Fakultetin Bioteknologjisë. Dhe ne aty kemi pas përfundimin e mishit, përfundimin e produkteve, përfundimin e çdove produkti të verës, të vajit, e të gjitha gjërat në radhë që mos dalim nga tema. Dhe kam pas profesorët e mi që na mësojnë si kultivojnë kërpudhat. Shoka, me zjarë të nga daqë. Dhe këto kërpudha, sa po ne të mbyllim kamerën, të dashur miq, do të shihen. Do të shihen, të dashur miq, dhe vërtet do të kënaqemi. Ne do të jemi të erëzat tona të mrekullueshme. Maganoz, kopër, menaxhi. Atë. Ishte pakrit. Jerë fundi, pasi u poqen. Shikon në fa. Ti gjenë në zjarën. Dhe si që kemi tu. I kalë. Dhe i përzim me erëzat tona. Me pak vajolliri, hudër, dhe këto marrë një shije fantastike. Këto marrë një shije fantastike të dashur miq. Ne pra, hapi parë, hapi i dytë i recetës tonë, i ndërtimit të kësaj recete të mrekullueshme. Në fillim fare, marinova mishin, si që pa që kemi këtu, kripi për të zi, dhe i ola pak vajulliri, dhe lash, ndërkohë, që bëra? Ndërkohë, sa kjo këto po marinojnë, unë mora kërpullat pletin, ndezat të tiganin, zjarin, më vendosa tiganin zjarë, dhe mora kërpullat pletin, dhe i vendosa. Ndërkohë, sa kërpullat të skuqen, ne që bëmë, morëm erëzat, madanoz, nenegji, koper, pak ullë i përzim të gjitha me një atyre, kripi per, vajulliri, dhe kërpullat e skuqen i kalion të. Dhe në këtë shpitë të malë e televizive dhe dashur miq, vjen një aromë perfekte. Është një recetë vërtet fantastike dhe unë me zi po presë të mbyllë kamerët në këtë ditë ka është të bukur me diell dhe ne të shkojmë direkt për plazh, direkt për gjurës të dashur miq. Dhe fillem. Atë, shimë pak vëndë. Atë, nëzim zjarën sërishtë. Dhe si që kemi, marim biftekun. Ndërkohë që ti ganën zëhet, biftekun e kemi të marinuar. Kjo dhe bifteku po të rridhe 4-5 ditë të tjere, dashur miq, si që ka marrë të ngjyrë. Ne mund të hamë të gjallë, kështu si që është duke shoqëruar me pak trangu të fresët, me fruta, duke hedhur pak vaj ulliri dhe pak avokado. Ne kënaqemi vërtet duke hangër të gjallë. Dhe do të shikoni në rast se do hani këtë miq të gjallë, po të stazhënuar totalisht, ju vërtet keni për të kënaqur. Ndërkohë, fillem. Shkova sa e thjeshtë. Në një të gamë të vetëm të gjitha e duke. Ate, me kujdes, marë një thepi hudhe,
shem pak vaj ujë. Në të kam. Në pak ujë. Gjithmonë, hudra është antioksidanti më i shkëlqyeshëm. Heqë dhe pjatë. Dhe qëtër. Okay. Majmë në kapakun. E stofojmë, si që kam thonë, në çdo puntat që ne jemi, gatuajmë me kapak, qërëjmë indet e mishit, zjenë mishit komplet avdhe, qërëjmë indet e cerë dhe ne knaqemi mishit duke pasur të butë, duke konsumuar. Shope, kjo është qesi i suksesit dashur mishit. Prandaj, më ndihni në ramën e punës se si veprojë dhe gjithçka do të jetë në kohë rekord perfekt. Ne do të shijojmë ushqimin tonë të dashur. Prandaj, vëni rëndësi të madhe kur i them që do gatuajmë në këtë mënyrë. Atëherë, siç e kemi, shtem dhe verën. Tash me ndryshojmë zjarën. Ja pra, si që thash dhe pak më parë, ndodhë në transmitime. Që soba. Ndryshojmë, fikim zjarën e vogël, e ka një zjarën më të malë. Ndonë në transmitimin të detë të për drejta, kur produktet dëmën nuk në funksionerin dhe i gletë tonë. Po dhe dalim nga situatë. Atërë, shikoni për. Biftegu ma se e poqëm, shtuam një thërpi hudën. Dhe jedhim pak ujë për të eqëm afës si në verës. I vendosim pak ujë. Tashmë e lëmë për të zirë. E lëmë për të zirë. Që ne vërtet të shirë. Atër e bëndë e gati. Vëndim. Marim tapetën. Marim pjatën. Pjatën dhe djathin mozzarella si që kemi një mozzarella e ndajmë në tresh në tre copat e biftegu që ne kemi dhe para se të servirin ne i avendosim dhe e dolishohet dhe e bëhet fantastike. Prandaj ndiqini këtë recetë hap pas hapi, jemi duke e stufuar me avdhe nëse. Atëre duhet ju them, në këto dhe mënyre si që unë jam duke bërë këtë, në këto dhe mënyre si që unë jam duke bërë këtë, dhe shumë iqë. Ju shumë mirë mund të bëni një eskalop me speca. Që do thotë? Eskalopin me speca mund të bëni shumë kolaj, unë e kam shumë për zemën, pasi shefi që mua më kam mësuar, dhe ramet pasta i nuk ndodhë më shef nartë në qelë, pasi unë kam zbatuar amanetin e ti për të quar guzhinin që i më kam mësuar në fillimit dhe për të të ashtuar me shumë lloj asortimentesh, ai që e Odisej Milimu, ma ka mësuar dhe unë kam për zemër këtë eskalop që duhet ju të rregoj tash me speca. Në fillim fare marrim biftekun siç e kemi të marinuar. E kalojmë në miell. Ndërkohë, kemi marr specat i kemi prerë fije të holla julienne. Pasi kemi prerë specat e julienne, kemi marrë një thërpi ulli e kemi prerë ato. Dhe që bëjmë, në tigan me vaj ulliri, fillojmë edhe në biftekun të kaluar me miell duke skuqur nga një anë. Kur e shtëm në anën e dytë, shtëm hudrat dhe specet, duke skuqet të gjitha së bashku, duke këtë e 2-3 herë. Ndërkohë, kur skuqet biftekun nga të dyja anët,
dhe specet ka marrë një skuqe të lehtë, çfarë bëm? Ne i hedhim verën e kuqe ose verën e bardhë. I vendosim kapakun, pak buljon lëng mishi nga kockat, pasi dikur ku un kam punuar ka qenë kofsha, ka qenë viçi bëshim darën anatomike dhe të gjithë kockat ne i vendosim në punë, i hedhim verën e bardhë dhe më pas çfarë bëjmë? I shtojmë pak lëng mishi dhe i vëmë kapakun për të zier. Ndërkohë i hedhim edhe pak salcë domatesh dhe ne bëshim këtë eskalop të mrekullueshëm paprikë quhet dhe në fund fare hile ishte duke hedhur edhe pak lëng gogozhare. Dhe pak madanoz në fund salcës, pasi ishte pjekur, dhe ne përftoshim një eskalop të mrekullueshëm me speca. Shkojmë këta. Gjithë shka këtu në syrin tuaj. E hapim maksimum. Ka eskalop të ndryshëm të pa fume të gjithë për gjithë fëmijë. Të pa fume. Prandaj, rradha punës që unë djek, të dashur miq, është vërtet perfekt. Pasi në shkollë që kam mësuar, me shefat mirë që më kam mësuar, dhe me gjithë të eksperiencë që kam bisupe, unë realizoj vërtet receta në të minuta që produksioni në e nëje. Atër, me kujdes. Shefat. Edhe këtë përfundër. Dhe eskalop kemi nga më të ndryshmet, prandaj unë ju them me qëndronë gjithë më shëqirin të në shikonë për ka avulluar totalisht, da shumë iqë. Atërë, që bëmë? Vendovim, djathim mozzarella. Për sipër. Në dozën djathe, tjera. Fikim zjarë dhe lëmë mozzarellën t'i shkrijet për sipër. Kemi fikur zjarë. Ndërko, fillojmë me servirën e pjatave tonë. Shkojmë për sa pjesh në këtë minutash. Atëherë, pare se unë ta mbyt të transmitim, jam duke gatuar një biftek viçi me djathe mozzarellë dhe shumë mish me kërpullat pletrin, me hudër dhe me erzat mix si në nëgjik, madenoz dhe koper dhe me verë të bardhë. Atere, ka ardhë momenti që ne në servirëm në cetën tonë. Një pjesë të kërpullave e vendosim në pjatë. Dhe me kujdes. E vendosim të. Dhe ndërkohë sa kjo shkon të, për shumë se kjo është një pjatë restoranti të dashumish, kjo sa shkon të klienti, sa vjen dhe mozzarella zbërthehet nga cilësia saj. Vendosim tjetër më të.